Do të vim tani me lajmet nga vendi për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur sot ku një tjetër pacient që vuante nga koronavirusi është hedhur nga spitali Shefqet Ndroqi kur merrte mjekim prej 2 ditë. Është 60 vjeçari, është viktima e 5 brenda pak muajsh që vetë flijohet në spitalet Covid.